Që nga hëna, kur nisi java e hapur e vaksinimit në Shkodër, janë aplikuar rreth 3.000 doza. Bluzat e bardha janë të kënaqura me interesimin e shfaqur tek moshat e reja, 20 deri në 30 vjeç. Që të hënën kemi filluar javën e hapur të vaksinimit, ku është ftuar çdo individ plus 18 vjeç të vijë të vaksinohet pranë qendrës tonë të vaksinimit apo në çdo qendër shtetësore nga ora 8 e mëngjesit deri në 8 të darkës. Kemi parë që është rrit numri I vaksinimeve nga mosha 20 deri në 30 vjeç, sepse janë të interesuar më shumë për të udhëtuar apo për të ndjekur studime diku jashtë vendit. Gjatë kësaj jave janë kryer më shumë se 3000 vaksinime. Por mund të themi që janë më shumë se 26.000 qytetarë që kanë marrë të dyja dozat e vaksinës dhe janë lirisht të certifikuar në e-Albania për të marrë pasaportën e gjitha këto të tjerat me radhë. Por nuk po ndodhe njëjta gjë me operatorët turistik, ndonë se jemi në pikun e sezonit turistik. Ata vjojnë të mos jenë të ndërgjegjësuar për të kryer vaksinimet. Shohim që nuk ka një interes shumë të madh nga operatorët turistik. Ftesa jonë më e madhe është ndaj operatorëve turistik, sepse janë ata që janë kontakti I parë me turizmin dhe janë ata që parandalojnë më së shumti për hapjen e virusit. Aktualisht në Shkodër po aplikohet vaksina CoronaVac dhe AstraZeneca, ndërsa për të sëmurët me diagnozë aplikohet Pfizer.